nëse operatorët nuk dalin, fare mirë humbasin licencën, ajo hidhet në treg, vjen e merr një operator tjetër, ju garantoj që nuk mungojnë operatorët. Para lajmërimin, Kryebashkiaku Erjon Velia ja dërgon kompanive të transportit publik qytetas, të cilët refuzojnë të nisin punën pa ju hequr taksat për karburantin, pa ju ulur tatimi mbi vlerën e shtuar dhe pa u subvencionuar për vendet bosh në mjet, për shkak të pandemisë të koronavirusit. Ndërkohë, kryetari i bashkisë sugjeron. Mund të vazhdojnë debatet me ministrin, edhe unë dua të vazhdoj një diskutim me ministrin, duhen subvencionuar studentët, është në ligj, duhen subvencionuar persona me aftësi kufizuar, është në ligj, duhen subvencionuar veteranët, është në ligj, por ky diskutim mund të vazhdoj fare mirë duke nisur punën. Edhe unë do jem avokati tyre. Velia u shpreh se Bashkia e Tiranës i ka plotësuar të gjitha kërkesat e kompanive të autobusve, ndërsa tha se nuk do të toleroj askënd që përpiqet të bllokojë qytetin. Kryebashkiaku i bëri këto deklarata nga kombinati gjatë inspektimit të punimeve që po kryhen në një prej rrugëve të kësaj zone.